Mendoj që qeveria do të kishte, do të ishte mirë, do të ishte interesin e qytetarëve sepse këtu punësohet ndoshta 10 ose 15% e gjithë punësuarve të Republikës me siguracione, do ta bëjmë dallim. Punësuarja më shumë, por të punësuar me siguracione është pjesa më e varfër e punësuarve, pra me pagat më të ulta që në mjaft raste konvenojnë me pagën minimale ligjore përcaktuar nga qeveria. Dhe në këto kusht do të ishte mirë që qeveria të mendonte për një skemë më të gjerë që mund të ketë disa akse. Do të ishte mirë që qeveria të mendonte për të lehtësuar importin e teknologjisë që prodhon me lëndë të parë porositësi. Do thotë, është më mirë me inkuraju importin një teknologjie që përpunon bifjala pambukun. Këtë do thotë që të vejnë lëvizje dhe fermerët për të prodhuar, industrinë përpunuese për ta përpunuar dhe eksportin pastaj me stampën prodhuar në Shqipëri, made in Albania, çka do ishte e dobishme për kohën. Por kjo kërkon skemat e mirë mënduara që lehtësojnë importin e teknologjisë edhe njëkohësisht krijojnë mundësi për pas një vlerë të shtuar, një rritje të shkallës të përpunimit të lëndëve të para që prodhohen në vend. Qofshin këto lëndë para me bazë bujqësore, përmenda pamukun, por shumë përmendesh të tjera, ose me bazë blegtërinë, lëkurët e tjera, apo me produkte e tjera. Kështu që ka nevojë për një trajtim të integruar të stimuleve që duhen krijuar për prodhimin vendas në tërësi dhe për industritë përpunuese, pra që të heqim dorë, Shqipëria vazhdon të shfaqë të gjitha tiparet e ekonomive postkoloniale, eksporti fuqisë punëtore të lire, cila tashmë nuk është krejt e lire, sepse vendi është i hapur për 30 vitesh,